Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mjekët me urdhër të prerë, nëse vuani nga diabeti, mos i fusni në gojë këto urshime. Personat që nuk vuajnë nga diabeti mund të konsumojnë her pasere patate të skuqura, madje edhe mbëlsira. Edhe psa to janë të pashëndechme mund t'ju kushtojnë edhe peshen konsumi tyre nuk është fundi botës. Bërsa për personat që vuajnë nga diabeti, shëndeti këtyre ushqimeve mund të këtë pasuja të rënda për jetër si pas Healthline. është të vështirë të thuet se qëfar është e mirë dhe qëfar jo duke që nështë të shdo person me diabet është të disin dryshën nga tjetri. Me gjitha të, ato duhet të kene kujdes se qëfar konsumojnë. Si nivellet e lartë ashtu dhe të ullëta të shqeqiri në gjakë, Hiperglicemia dhe hipoglicemia mund të shkaktojnë simptoma të tilla si të vjella, dhimbje të stomakut, rrahje të shpejta të zemrës, dridhje dhe marramendje. Në rastet me ekstreme nivele të larta ose të ulta të sheqerit në gjak, mund të kenë pasoja të rënda deri në humbje të jetës. Nëse vuani nga diabeti ose po përjetoni këto simptoma, duhet të vizitoni patjetër mjekun specialist. Për cilat ushqime shkaktojnë në më shumë probleme të personat që vuajnë nga diabeti? pjetë e gazuara. Edhepse, ka pak të dhëna që lidhen me pjetë e gazuara dietike dhe shtimin e peshës edhe problemeve të tjera shëndecore, konsumit tyre, si të mos, i pijeve të gazuara është i rizikshën për personat që vojnë nga diabeti si pas e lë Një kanat që e vetëme me këto pije përmban 39 gram sheqer. Shoqat Amerikane e zemrës rekomandojnë që do të marin jo më shumë se 36 gram sheqer në ditë. Lëngjit e frutave që është shite në përdyqane gjithashtu janë të dëmshme edhe për organizmin të uaj. Lëngjit e frutave janë të shëndechme dheri në momentin që ato ka në sheqer të shtuar. Për personat që vuaj nga diabeti ose për të gjithë ne, nuk nga do një diferenc të madhe me disë të sheqernave në formën e pjeve të gazuara ose lëngjive të frutave që shite në dyqane. Të dyja janë të pashëndechme ndërsa lëngjet që ato përgatisin nga fruta dhe fresta janë të mira për shëndetin, edhe pse nuk duhet të teproni me to në rastit se ju vuani nga diabeti. Petullat e ëmbla Shumë persona me diabet me ndoj në sheqerin si ushimi nëmër një të reziku të shëndetit dhe sheqerin në gjak, por në fakt janë karbohidratet ato që shkaktojnë një dëmë të tjë. Petuat e përgatitura me drithrat të përpunuara janë një burim nga më të mdhenjë karbohidrateve që shkaktojnë rritje në sheqerit në gjak. Patatet e skuqura Perimet me njështë të si patatet dhe misri janë në ndërburimet kryesore dhe karbohidrateve, prandaj ndaj duhet kufizohen ose të shmangin nga persona që vuajnë kryesisht nga diabeti. Nëse edhe i skuqni një patatet, rezikut dë fishohet. Nëmbëlsirat që shiten në për dyqanet. Tortat, biskotat, karamelet të gjitha këto lue të mbëlsirave kanë në përmbajtet të lartë të sheqerit dhe drithrave të rafinuara. Por edhe më keqë, nëse i blinja ato në dyqane, shumë për e tyre përmbajnë në të pangopura, të cilat duke arritur kështu reziku në shëndetit që tohet edhe problemi diabetit. Njerëzit me diabet janë më të rezikuar nga sëmundjet e zemrës dhe ndyrnave të ngopura që rrisin nivelin e kolesterolit total në trupin e tyre. Të gjesh kombinimin e duhur ushqimor me qëllim që të mbashkë të ekulibruar nivelin e sheqerit në gjak, mund të jetë shumë e vështirë. Pra ndaj qdo frut ose perime që konsumoni duhet jeti duhuri. Në këtë listë do të fusim disa ushqimet të cila ndihmojnë në personat që vuajnë nga diabetit tipit 1 dhe diabetit tipit 2. Peshku është nga produktet më të shëndechme, salmoni, sardele, të janë burimet më të mira me ndyro omega 3 dhe acidet DHA e po që ndihmojnë në zemrën. Për të gjithë personat që vuajnë nga diabeti, duhet të konsumojnë ato pas janë në predispozit që të preken nga sëmundit e zemrës. Këto acide mbrojnë në qeliza dhe reduktojnë inflamacione duke përmirësuar kështu qarkullimin e gjakut. Perimet si spinaci, lëmpjetat salatat janë në plot me vlera, por me pak kalori. Duke që nëse të reten shpet nga organizmi nuk e risi nivellin e sheqeri në gjak. Gjithashtu këto produkte janë të pasur me vitaminën C që luan një rol të rëndësishëm eliminimin e aciditetit dhe tensionit të lartë. Kanela është e pasur me antioksidant të cilën mbrojnë shëndetin e syve. Studime të shumta mjekësore kanë vërtetuar se kanela mund të ulë nivelin e sheqerit në gjak dhe të përmirësojë ndjeshmërinë ndaj insulinës. Një tjetër studim buri re se kanela arrin të ulë dhe kolesterolin dhe nivelin e triglicerideve. Vezët janë vërtet një pjatë me vlera shëndetësore, përveç për të mbajnë të ngopur për më gjatë se konsumohet regullisht ato ullën reziku në prekjes nga sëmundit e zemrës. Vezët gjithashtu përmirësojnë në ndjeshmërin dhe insulinës dhe ndihmojnë në prodhimin e kolesterolit të mirë. Kosi është nga produkte dhe bulmetit më të mira për personat me diabet. Të dhënat ka në të se konsumi i kosi ndihmon sheqenja në gjak që të parandalojnë në sëmundit e zemrës dhe përmes probiotikve që përmbajnë. Te personat me diabet të tipi 2, kosi ndihmon për të rën nga pesha, dhe ndihmon sistemin tretës. Arorët janë të shishëm dhe të pasur me vlera për organizmin. Të gjitha loje të arorëve përmbaj në fibrat dhe cila tretën shumë lehtë nga sistemi ynë. Konsumi i tyre arin të ndihmojnë në reduktimin e inflamacione dhe në ulljen e sheqeri në gjak. Brokoli tani më është i vlefshëm edhe për vlera dhe ti. Studimet ka në pohuar se brokoli ndihmon në ulljen e insulinës në gjak dhe mbron qelizat nga radikale të lira që prodhohen gjithë procesit të metabolizmi. Vaj u lirit në mund të quajtë si balsami zemrës. A i përmbar si në cide vendyrore të cila ndihmojnë në prodhimin e substancës HDL, që është parë tjetër në shifra jo të shëndechme të personat me diabetët tipi 2. Gjithashtu vaj u lirin ndihmon e kulibrimin e tensionit të gjaku dhe në qarkullimin e mirë të zemrës dhe në organet të uaja në mënyrë më të shëndechme. Nivelli i lartë i sheqerit në gjak është një simptomë më problematike e së mundjeve të diabetit. Kjo gjëndje mund të shkaktojë dëmtime të arterjeve të syrit të veshit të zemrës, madje dhe të trurit. Nëse vuani nga diabeti ose sheqerit në gjak, është një zakon i lartë që të keni edhe probleme me luatje në insulinës. Të menagjor së mundjet e diabetit është një sfide vërtet, pasi kujdesin duhet jeti përdiqëm në shdovak ushimit e për dhe me shumë në sheqer një e si armiku mëj madh i kësaj së mundje. Mjekët rekomandojnë që vakte të konsumohen gjithmonë strikte dhe të bazuara në një djetë të shëndechme për të menagjuar problemin e diabetit. Në si, edhe nëse në këto raste nivelli e sheqeri në gjak është akoma e lartë, kjo nuk do të thotë që ju duhet të lini vaktin pangrën. Në vënd që të evitoni ushqimet për piqunit të kuptoni shkacet që për ju shkaktoj këto simptomat. Në raste shumë të rralla, edhe ju evitoni konsumin e ushqimeve që ulin nivelin e sheqerit në gjak, kjo mënyrë do jap efektin e kundërt. Trupi juaj do të ndjehet i uritur dhe nën presion, pra nuk do të ketë një funksion normal të tij. Gjëja më e mirë që duhet të bëni është të, të shikoni me kujdes arsyet pse po ju shkaktohen këto simptoma. Nëse niveli i sheqerit në gjak është më i lartë se normalja, filoni që të evitoni shkache që po ju shkaktojnë në këtë problem. Nëse keni ngrënë ushqime me shumë karbohidrate, si patatet ose brumrat, atër është më shumë ndësi që po ju dëmtojnë këto ushqime. Nëse jeni të sëmur ose në, në efektin e ilaceve dhe tjera, kjo mund të urisë nivelin e sheqerit në gjak. Edhe lënja pas dore e ilaceve ose ushtrimeve fizike, mund të shkaktoj edhe simptoma në trupin tuaj. Por qëfar duhet të konsumoni? Në vënd që të evitoni të ngrënin, të siguroni që të konsumoni një dietë sa më të balancuar të frutave dhe të perimeve. Konsumoni një sasi të madhe të proteines, pasja të stimulojnë në pankreasin dhe prodhojnë në gjithashtu shumë insulin. Insulina është një hormon që kryer edhe një sërë funksionesh. Ajo është hormoni kryesor që ju duhet për të ullur nivelin e sheqerit në gjatë. Dietën tua e bazoni në perime dhe kryesisht si ato të jeshiles, brokulli ose spinaci dhe burime të proteinës konsumoni shumë i shpule, vici dhe peshk. Borënica gjithashtu vaktet të të kujdeshme duhet të kenë një aktivitet sportiv të regull, për një jetën sa më të lehtë me këtë sëmundje. Për të marë një dietë më të pasur, duhet të drejtojë një dhe të këmjeku juaj për të evituar gabimet që mund të bërë një vetë. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqedhim që të plotësojnë, të mosës vëndësojnë në nga mjeku juaj, ose ofru e se i kujdesit të uaj shëndecor. E nuk ka në përqedhim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake në dërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja të i bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.